Zemrimi nuk shkaktohet nga ngjarjet vetë, por nga mënyra se si njeriu i interpreton ato. Pra, zemrimi nuk shkaktohet nga vetë ngjarja, por nga mënyra se si ne e kuptojmë atë ngjarje, nga mënyra se si ne i qasemi asaj ngjarje dhe si e kemi perceptuar dhe e kemi komentuar atë ngjarje. Sepse ndodhen shpesh në jetën tonë disa prej ngjarjeve, të cilat nuk kanë nevojë që njeriu ta sillë në zemrim apo në mllef, por keqkuptimi jon, mangësia jon e sjell zemrimin edhe në ato ngjarje kur s'ka nevojë për zemrim. Andaj ka prej njerëzve të cilët për ndonjë gjë tepër të thjeshtë zemrohen dhe mblefosen. Kur e sheh atë gjë, e sheh që është shumë e thjeshtë dhe nuk ka nevojë as të diskutohet, e lëre me që njeriu të zemrohet. Andaj faji është tek personi, e nuk është te vetë ngjarja. Për këtë arsye, zemrimi është, siç kanë thënë dietarët, një flak zjarri. Një flak zjarri prej zjarrit xhehenamit. Ku njeriu ndezet dhe zemra e tij hedh flak në raport me palën tjetër. Andaj, njeriu i cili zemrohet e pasqyron zjarrin e tërbuar që dëshiron që ti djeg që të gjithë, që dëshiron që ti dëmtoj që të gjithë. Andaj, edhe xhelozia dhe zemrimi, të cilën e kishte shejtani, ishte që buronte nga brenda si lloj inati dhe urrëtie ndaj Ademit alayhis salam, duke thënë Allahu azza wa jall, "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Mua më ke krijuar nga zjarri. Pra shejtani, pse është i krijuar nga zjarri? Kishte një zemrim të fuqishëm dhe xhelozi të fuqishme. E atë e ke krijuar nga balta. Dhe në esencë balta është e qetë. Dhe në esencë balta është e butë. Kurse zjarri është i fortë dhe është flakrues. Njeriu është krijuar nga balta, andaj nuk duhet të përngjasoj në krijimin e shejtanit që është i krijuar nga zjarri. E në qoftë se zemrohet, ka ndezur një flak, një dozë të flakës e cila është bazë e krijimit të shejtanit. Andaj edhe duhet që të dalloj prej tij.